detektiv dhe shërbyes i së drejtës. Shumë i përkushtuar dhe i zoti. Si njeri po të pse fillove me ndajt mas asaj qikës? Me zanë autobusin. Është preciz në goditjen e shuplakë. Ka vetëm një huqje dhe një barazim. Ka rekord për një minutë 56 shuplaka. Qëndron gjatë pa gjumë. Gela është një detektiv dhe shërbyes i së drejtës më me fat që e keni parë ndonjëherë. I duhen disa tentim goditje të dështuara dhe e gjen atë çfarë kërkon. Rekordi i tij kryesor është që asnjë goditje nuk e qëllon me të parën. Një avokat. Tash me avokatin një të vëj. Qa bëjnë? Qaj pasati kerrit? Po, po, dëst jam, jo. Vetë e kom, e kom doganu. Po, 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 o të kerri, o të kerri. Shumë është i fort bile, nashta mos me boj, mos me nali për veti. Ja, ja, që jeti marakli ashtu, ta shesu nëse, marru në najse tjetër për veti. Po, pa i 5900 pi thojme, ku të kysmet. 5600 pi thojme, ku të kysmet. Ja, nuk thashë në 5900. Ja, vishe ke këqy pe anina të ka duk 96. Ja, qysh ko pezim? Aty, ja, antibiotika e kam full depën aty, ja, ty, ja, nuk bëj që do që qmim. Alo. Alo.